përzhvillohet nga qytetarët, të cilët janë solidarizuar për mes rriteve sociale në mbështetje apo në kujtim të 25 vjeçarit Plotja Rasha, i cili u ekzekutua nga një efektiv i policisë së shtetit, është ndarë në dy protesta të ndryshme. Në momentin që ne flasim, jemi përpara hyrjes kryesore të kryeministrisë, ku një pjesë apo një grup i madh i protestuesve, të cilët ndodheshin tek Ministria e Brendshme, janë zhvendosur në godinën e kryeministrisë, ndërkohë që edhe tek Ministria e Brendshme vazhdon një tjetër protest. Ne do të kishemi të afrohemi tek protestuesit, të cilët në fakt po tentojnë të hyjnë brenda kryeministrisë, ndërkohë që vazhdojnë pjesën drejt drejtësisë të policisë, duke i kërkuar të fundit të heqin kartelet. Ka një protestues në fakt, i cili është një vajzë, e cila është lënduar nga gjatë. Shumë e vërtetë në fakt nga gjithë protestat që jemi mësuar të ndjekim gjatë viteve të fundit, ku efektivit e policisë në të mëndë nuk lejonin që ti afrohesh institucioneve duke përdorur gaz të sjellës apo edhe pasit të policisë që të angazhoheshin drejt për drejt në shpëndarjen e qytetarëve për shkak të aktit të ndodhe ku një kolegë i tyre ka qenë i përfshirë në një ngjarje ku një 25 vjeçar ka humbur jetën gjatë ditës së fundit, ndërsa që kemi parë si në godinën e Ministrisë së Brendshme ashtu edhe në godinën e Ministrisë efektiv të policisë janë le të themi vetëm në qendrim apo në rreshtin e parë për të rrotën e themi kyre në kryesore të godinës, nuk janë përplasë apo kanë shmangu përplasë në protestuesit të cilët për hirë të së vërtetës janë shumë të revoltuar dhe ndoshta në fakt Endri dhe
Kam pak një se dhe ajo që më dohet teksoja, e gjithë kjo protest është organizuar në rrjetet sociale. Në fakt nuk ishte pritur, le themi, një reagim kaq i madh. Në fakt, përgjatë këtyre dy ditëve ka pasur një reagim shumë të madh në rrjetet sociale, por ende nuk ishte një protest kaq masiv, ndërkohë që protestuesit janë të shumë në numër, si përpara godinës së kryeministrisë, ashtu edhe në godinën e ministrisë së brendshme, për të treguar një solidaritet dhe për të le të themi për të bërë një akt për të treguar se qoftë shoqëria, por qoftë edhe qytetarët në momentet ku ka le të themi episode të tilla, gjithmonë janë problematike dhe qytetarët reagojnë. Ndërkohë do të afrohemi sepse ka le të themi hera herës edhe përplasje. Në fakt, le të themi simboli apo kryefjala. Në fakt, thirrja kryesore që është dëgjuar dhe vjen të dëgjohet është thirrja e cila kërkon dorëheqja e ministrit të brendshëm Sander Leshaj, duke referuar edhe deklaratave të tij më të ardhshme se figura e policisë së shtetit do të jetë ajo që do ta përfaqësojë atë. Dhe për këtë arsye qytetarët, për shkak të episodeve të vazhdueshme që kanë ndodhur ku ka qenë përfshirë policia e shtetit, kanë kërkuar për gjatë gjithë ditës së sotme dorëheqjen e ministrit të brendshëm Sander Leshaj, por për aq kohë sa gjendemi përpara godinës së kryeministrisë, në mënyrë të vazhdueshme kërkohet edhe largimi i kryeministrit Rama përmes thirrjeve Rama Ik.